Të ndëruar shikues, përshëndetje dhe mirë se po e nisim fajfin. Sot në Bruxelles është duke u zhvilluar një takim, një tentim i radhës për të bërë një zgjidhje për çështjen e targave. E në Kosovë sot ka folur sërish kryeministri Albin Kurti, edhe në mbledhjen e qeverisë edhe pasaj, e sa i përket mbledhjes së qeverisë, po ashtu është miratuar aty projekt ligji për pagat dhe zyrtarët publik, që ka bëri shumë të ketë debate, ulja që parashihet të bëhet të pagave për gjyqtarët e po ashtu edhe për prokurorët. Një raj një mirë nuk erdhi as sot për vizat, e që diskutimi që ishte para partë ndodhë të sot, nuk hyri fare në agent, si shkak u bë çështja e veriut. Leti mësojmë titujt kryesor të fajkit të sot. Krye negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petković po qëndrojnë në Bruxelles. Nikoqiri i tyre Miroslav Lajçak tha se zgjidhja për targat duhet që të bëhet në mënyrë që të shmangen tensionet. Kryeministri Albin Kurti sërish ka përsëritur se BE-ja të i kaloi dokumentin franko-gjerman. Kurti pret që puna Josep Borrell të vlerësohet nga Bashkimi Evropian, nuk jep detaje se si do të vazhdohet me afatet për targat. Miratimi i propozimit që kosovarët të lëvizin nga janari 2024 nuk ndodhi sot pasi presidenca qeke largoi nga agjenda këtë diskutim, shkaku bë situata në veri. Pagat e gjyqtarëve e prokurorëve pritet që të ulen sikur në vitin 2017. Qeveria arsyetoi vendimin me miratimin e ligjit të pagave, vendimi po kundërshtohet nga opozita, shoqëria civile, Këshilli Gjyqësor po mban takim. Shkojmë në deskun e informacionit. Arta Avdiu, përshëndetje. Përshëndetje, Lirik Shlimetaj. I përmenda shumicën prej temave që sot janë diskutuar që nga mëngjesi i sotëm, syve vesh jemi tek Brukseli, vetëm një oftim erdhin nga Lajçak. Qëfar do të kemi tjetër? Gjithësi, ende jemi duke pritur kur kanë mbetur rrëth 15 orë nga skadimi a fatit shtes që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka vendosur në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështjen e targave, ka pasur zhvillime të tjera në Prishtinë rreth kësaj çështje, një deklarim tjetër konference kryeministrit për këtë takim që e kishte duke dhënë detaje për atë që po insiston se duhet të ndodhë, që sipas kryeministrit është marrëveshja finale dhe afati që thotë se Bashkimi Evropian vetë ka vendosur që është marsi i vitit 2023, ndërkaq që nuk ka shumë detaje se çfarë po ndodh në Bruksel. Takimi duket se ka filluar mes Bislimit dhe Petkoviçit rreth orës 16. Ky ka qenë njoftimi vetëm i Lajçakut që ka thënë se shpreson që palët të arrijë një marrëveshje për të deeskaluar situatën në teren. Ndërkaq kryeministri nuk ka dhënë detaje, ka thënë se nuk e di dhe nuk ka një plan se si do të vazhdohet tutje nëse nuk arrihet kjo marrëveshje dhe nëse palët nuk merren vesh për këtë çështje, por vazhdimisht insiston se nëse duhet të diskutohet për çfarë do shtyrje tjetër, atëherë Serbia duhet të pajtohet në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian janë që të diskutohet për çështjen e marrëveshjes finale mes shteteve. Rreth kësaj ka pasur edhe të tjera zhvillime në veri të vendit, një protest e qytetarëve sërb atje, të cilën të plot do të mund shikuesit tanë ta ndjekin në edicionin qendror të lajmeve të orës 19:30. Ndërkaq një tjetër çështje që lidhet dhe vjen nga Brukseli ka të bëjë me vizat. Fatkeqësisht vendet anëtare kanë vendosur që të mos diskutohet më për çështjen e vizave. Ishte paralajmëruar dje një vendim tjetër që më së largu deri në janar të 2024-s qytetarët e Kosovës televizin lëshëm në Bashkimin Evropian, por tani gjithçka është lidhë me situatën në veri të vendit dhe vendet anëtare. Presidenca çeke ka konfirmuar se aktualisht kjo çështje nuk do diskutohet dhe ka bërë thirrje që të palët të merren vesh për çështjen e targave dhe të ulën tensionet në veri të vendit. Ndërkaq një tjetër vendim që nxiti shumë reagim gjatë ditës së sotme është marrë në mbledhjen e qeverisë atje ku është kaluar projekt ligji për zyrtarët publik dhe ai për pagat, por që është fuqizuar një vendim sipas të cilit do të ulen pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistemin e drejtësisë. Dikur atë 800 euro logaritët se ata do t'i kenë pagat më të ulta dhe do t'i kenë sikur se i kam pasur në vitin 2017, në atë kohë kur kryeministri Ramush Haradinaj kishte vendosur që t'arriste pagën e vetë dhe me këtë rast ishin rritur edhe pagat e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Aktualisht Këshilli Gjyqësor i Kosovës po e mban një mbledhje të jashtëzakonshme për këtë çështje, derisa shoqëria civile ka bërë thirrje urgjente qeverisë që të heqë dorë nga ky vendim dhe të mos i ulë pagat e prokurorëve
prokurorëve dhe gjyqtarëve. Më vonë do të ketë konferencë për media të KGK-s, dhe e cila normalisht do të mund të kuptohen detaje se çfarë është vendosur. Në të përpos kësaj, direkt në edicionin qëndror të lajmeve do të ketë edhe informacionet të tjera, përfshirë edhe atë se çfarë tutje pas shkëputjes së kontratës kolektive që ndodhi gjatë ditës së djeshme nga Ministria e Arsimit, por edhe një rast tjetër i ikjes që ka ndodhur nga burgu i që është gjysmë i hapur i smrekonicës gjatë fundjavës. Këto dhe të tjera informacione gjithsesi që shikuesit tani presin jo vetëm në Faj, por edhe në edicionin qendror të orës 19:30. Falënderit Arta, sa i përket çështjes së parë me cilën do të nisim pra pikërisht dhe Fajin e sotëm, sapo të kemi ndonjë informacion nga Llajça apo nga negociatorët atje në Bruksel, do të kemi mundësi që të ndajmë për gjatë minutave të Fajit. Pikërisht pra është Miroslav Llajça, që u bë edhe një herë një koçer i Kosovës dhe Serbisë, janë pra krye negociatorët pas takimit të liderëve të nivelit të lartë që janë Miroslav Llajça, që po e pret pra Besnik Bislimin dhe Petar Petković. Llajça ka publikuar një fotografi me dy krye negociatorët që po ashtu ka treguar edhe për rëndësinë e takimit, teksa janë më pak se 24 orë para se të skadoj afati shtesë për marrëveshjen për targat. Shpresoj sinqerisht që do të gjejmë një zgjidhje sot për deeskaluar si tensionet në teren dhe të punojmë drejt normalizimit të raporteve. Bisedimet po vazhdojnë, ka shkruar shkurtimisht Llajça në Twitter. E pasi kryeministri Albin Kurti nuk arriti që të ketë një ujdi në Bruksel, ai sot sërish ka thënë se Bashkimi Evropian te i kaloi çështjen e propozimit franko-gjerman, i cili do të mund të gjente një zgjidhje më të përhershme ndërmjet të dyja vendeve. Ai po ashtu në një konferencë për media ka thënë se ata që i kanë dhënë fuqi Borrellit duhet që të vlerësojnë edhe punën e tij, ndërkohë që ka thënë se nuk ka ende në një vendim se si duhet vazhdohet pas përfundimit të afatit 48 orësh për targat. Tonë të ashpra kërshi përfaqësuesit të lartë të BE-s Josep Borrell po vazhdon të përdor kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Me të nisur një mbledhje që e kishte thirrur për herët në mëngjes, fjalimin e tij e nisi duke treguar çfarë ndodhi në Bruksel. Këtu Kurti, vartësit e ti, i informoi pse nuk arrit asë një loj dakordimi mes Kosovës dhe Serbis në dialogun që po e ndërmjetësën Bashkimi Evropian. Vendimi ynë për targat nuk mund tjetë objekti negocimit. Është vendimi qeverison. Ajo qëfar kemi treguar ne, është zemërgjërsin ton që të japim shansë, jo vetëm liqë shmëris edhe kushtet të shmëris, po dhe brengave të atyre për mundësit e cenimit të paqes e të siguris, duke diferencuar qastjen e duke sekuensuar implementimin. Nga kjo paraqitje, shefi ekzekutivit kosovari u drejtua dhe medjave në konferencë. Sikur u habet me informacionet që dolën nga fjalimi i tij brenda sallës së takimeve, tregoi detajet e 8 pikave të propozuara nga BE-ja për çështjen e targave. Së pari, kur unë thash 8 opsione, unë besoa që fola vetëm midis nesh pra aty me antarët e kabinetit qeveritar. Ne i kemi preferuar 3 modele paka shumë, ndërka që 5 prej tyre do të ishin absolutisht papranueshme. Por Serbia i ka konsideruar të gjitha të papranueshme. Këtu Kurti foli edhe për afatet që janë dhënë për marrëveshjen finale me Serbinë, por edhe për kredibilitetin e Borrellit nëse duhet të vazhdojë të ketë pozicionin aktual në negociata. Dhe alë një qëfar kam kërkuar unë aty, tjetë shkurt i vitit 2023. Në tharë pëse morë, si pëse ju shkurti? Ma shpejt më mirë. Jo, tha, nuk bën shkurti morësi. Në tharë shkurti, atë thanë morësi. Hajtë pajloj morësi. Pra, ata e vlerësojnë performansët e zotë Josep Borrell. Unë në përtakime me të, ja kaloj përgjithsisht mirë. Mund më spajtohemi. Kreu i qeverisë tha se nuk e din, në rast se do të duhet edhe një afat shtesë për targat, afat ky që përfundon mëngjesin e hershëm të së mërkurës.
E pra këtë konferencë, kryeministri Kurti mbajti pas mbledhjes së qeverisë, është pikërisht qeveria që ka vendosur t'i kthej pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve, një jetë sikur i kishin nga viti 2017, atëherë kur ishin rritur në atë vit nga ish kryeministri Haradinaj. Vendimin qeveria e ka arsyetuar me miratimin e ligjit për pagat, por ky vendim është duke u kundërshtuar ashpër nga shoqëria civile, e cila po vlerëson se ulja e pagave paraqet një ndërhyrje në sistemin e drejtësisë dhe rritje të potencialit që të ketë korrupsion në këtë sektor. Uftoj për miratim kërë është përë. Faleminderit, kundër, nuk ka, abstenim nuk ka. Ky votim i antarëve të qeverisë ka nxitur pakënaqësi të mëdha në opinionin publik të mërkurën. Ekzekutivi ka vendosur t'i ulë pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve duke i kthyer ato në nivelin sa ishin para rritjes së bërë nga qeveria e Ramush Haradinajt në vitin 2017. Qeveria në fund të ati viti kishte marrë vendim për rritjen e pagës së kryeministrit të asaj kohe Ramush Haradinaj, e cila preku automatikisht edhe sistemin e drejtësisë. Më pas, qeveria Kurti 1 kishte vendosur që paga kryeministrit të zbritej, por të mos prekëshin ato të punonjësve të sektorit të drejtësisë. Kurse me vendimin e sotëm të qeverisë, pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve do të ulen për rreth 800 euro. Vendimin e ri, ekzekutivi e ka arsyetuar me hapjen e rrugës për projektligjen e pagave dhe atij për zyrtarët publik, të cilët po ashtu u miratuan në mbledhje dhe që do të rregullojnë pagat në sistemin publik. Por Ministria e Brendshme thot se zbritja e pagave do të bëhet në mënyrë graduale. I bie që vitin e parë, kur hyn ligji pagave në fuqi, ata vazhdojnë ta marrin prap pagën e një që kanë marrë. E kanë marrë deri në atë moment, dërsa vitin e dytë 50% dhe më thonë të diferencës vazhdojnë të marrë. Vendimi qeveris ka mobilizuar këshillin gjyqësor, i cili ka thirrur mbledhje të jashtë zakonshme, por të mbyllur për mediat. Skandaloz këtë vendim e ka quajtur shoqëria civile. 6 organizata i kanë bërë thirrje urgjente qeverisë ta shfuqizoj vendimin, pasi vlerësojnë se ulja e pagave për sistemin e drejtësisë paraqet ndërhyrje në drejtësi dhe rrit potencialin korruptiv. Komisioni i Venecias ka përcaktuar standardet se pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk mund të ulen përjashtimisht në rastet kur kemi kriza financiare makroekonomike, të cilat kriza duhet të jenë të njohura zyrtarisht. Nuk është në rastin e Kosovës, dhe se institucionet e sistemit të drejtësisë duhet të mbrohen nga ndërhyrjet arbitrore të institucioneve të tjera siç është qeveria. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se me projektligjin për paga po krijojnë për herë të parë një sistem të unifikuar të pagave, që sipas tij nuk do të ketë dallime të mëdha siç kishte më parë. Por pse po kundërshtohet ky vendim nga shoqëria civile? Ne të flasim pikërisht me Institutin e Kosovës për Drejtësi, që monitoron edhe punën e gjyqësorit, është Lavdim Makshana, drejt për së drejtë me ne. Zotri Makshana, përshëndetje. Përshëndetje. Pse nuk duhet të ulen pagat për gjyqtarët dhe prokurorët? Atëherë ne sot e pom një që qeveria Republikës së Kosovës mori një vendim i cili do të thotë që do të prejken pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pra të njëta do të ulen. Me këtë ky vendim i qeverisë Republikës së Kosovës është kundërshtuar ashpër nga Instituti i Kosovës për Drejtësi dhe organizata tjera të shoqërisë civile, të cilat vendimin e qeverisë së Republikës së Kosovës për uljen e pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve e shohin si vendim i cili është në kundërshtim me standardet kushtetuese, dhe i njëjti vendim është marrë duke u bazuar në fakte të pavërteta, me cilin vendim tashmë edhe janë ulur pagat e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ajo që ka është shumë e rëndësishme është që për një vendim të tillë, do më thënë edhe në rastin e qeverisë Haradinaj, kur në djetor të vitit 2017 ishte marrë një vendimi tjil për ngritjen e pogave të kabinetet qeveritar, shoqëria civile edhe atëherë kishte kundërshtuar, mirë po edhe tani kur po prejkën këto poga nga qeveria Kurti, ne jemi kundër që të zvoglohen pogat e gjyqtarëve, për shkak se duhet një... Pra, siç kishte thënë edhe Komisioni i Venecias në një opinion të vetin, ku kishte thënë se
ulja pagave të gjyqtarëve mund të ndodhë vetëm në kushte të një krize të theksuar ekonomike dhe financiare, e cila për më tepër duhet të jetë e njohur edhe zyrtarisht. Edhe në rastin konkret nuk kemi domethënë një krizë ekonomike në rastin e Kosovës. Prandaj edhe në kërkesën e dërguar në gjykatën kushtetuese, në fakt në një kërkesë lëvizjeve vendosje, atë kohë kishte kundërshtuar uljen dhe rritjen e pagave nga qeveria, ku kishte thënë që kjo është kompetencë e kuvendit dhe jo e qeverisë. Por a ka qenë gabim edhe rritja e atyre pagave në vitin 2017 nga qeveria, zotri Makshana? Po, natyrisht, ne edhe atyre kemi kundërshtuar edhe rritjen, për shkak se kjo duhet të bëj me një leqë të veçantë, jo me një vendim qeveritor. Për kundër se atyre, qeveria Haradina ja kishte rritur pogat vetë vetës, pra kabinetet qeveritar, dhe për, nuk ishte iniciuar asë ndonje procedur penale, asë gjë tjetër në lidhe me këtë qështje. Pra, gjyqtarët dhe prokurorët tani më kanë krijuar pritje legjitime për pogat e tyre, të cilat pritë të manifestohen në obligimet e tyre financiare, për shkak se kjo i prek të njëjtit në obligime financiare. Prandaj edhe ne kemi kërkuar nga qeveria Republikës së Kosovës që ky vendim urgjentisht të anulohet. Thuhet se pikrisht mund të ketë ndikim ose rritje të potencialit korruptiv me uljen e pagave për gjyqtarët dhe prokurorët, por nëse mund bëjmë një krahasim edhe ju si institut që bëni monitorimet punës, sa ka pasur ndoshta më shumë punë nga ana gjyqtarëve, prokurorëve me rritjen që ju është bërë të pagave dhe në kohën kur e kishin pagën më të ulët? Ta ndikoj rritja pagave nga viti 2017 që ata t'jenë më efikas në punën e tyre? Pavarësisht se nuk mund të arsyetohet mos puna e gjyqtarëve apo prokurorëve, është një mekanizëm i veçantë, është këshilli gjyqësor dhe këshilli prokurorial, të cilët merren në administrimin e drejtësisë në gjykata dhe prokurori. Pra, ata janë të cilët duhet të merren lidhur me punën apo mos punën e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Mirë, po sa i përket domethënë krahasimit se sa ka ndikuar rritja e pagave atëherë dhe sa ndikon sot, ndoshta nuk mund të arsyetohet ky fakt, mirë po është shumë e rëndësishme të thuhet që qeveria me një vendim qeveritor nuk mund të bëhet ulja e pagave të gjyqtarëve. Në ndërkohë Këshilli Gjyqësor i Kosovës, zotri Makshana, është në një takim që ka nisur nga ora 16 nëse nuk gabohem. Çfarë prisni që të del një rezultat, një diskutim ose një deklarim nga ana KGK-s? Këshilli Gjyqësor ka pasur një takim të mbyllur në orën 16. Tani ka lajmëruar se në ora 18 do të kenë një konferencë për media ku do të tregojnë në lidhur me vendimin të cilin ata e kanë marrë sa i përket domethënë temës së sotme për vendimin qeveritar për uljen e pagave të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Faleminderit. Pashmbetur të shihet se çfarë mund të ndodhë. Faleminderit zotri Makshana për kohën dhe gatishmërinë. Kalani mirë. Edhe ju. Biseduam me Lavdim Makshana nga IKD, pikrisht për çështjen e uljes së pagave për gjyqtarët e prokurorët, gjë që po kundërshtohet nga ana e shoqërisë civile. Është edhe AK-ja që ka kundërshtuar ligjin për zyrtarët publik dhe atë për paga, të cilën e miratoi sot qeveria e Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të kësaj partie, Besnik Tahiri, ka thënë se qëllimi i këtyre dy projekt ligjeve është deformimi i sistemit të administratës. Ndonë se projekt ligji për paga dhe zyrtarët publik mori miratimin e kabinetit qeveritar, por votën e të gjithëve duke se nuk do ta kenë kur të dërgohet në kuvend. Kjo me që këtu dy nisma po i kundërshton Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Kritikat në emër të kësaj partie i ka dhënë shefi i grupit parlamentar Besnik Tahiri. Qëllimi është shumë i thjeshtë, të deformohet sistemin administrat, të bëhet kapja e shtetit me liqë, dhe të njëtën kohë të stimulohet nepotizmi, klientelizmi politik dhe se besa edhe korupcioni. Këto dy ligje nuk duhet në këtë formë të kalojnë në kuvend. Tahiri më kritikë, tha se është situata aktualisht në këtë kohë krize ekonomike. Nuk ka vend në kontinent i cili në këtë krizë ekonomike dhe pas pandemisë
i zvoglën rrogat. Sot, gjyqtarët, prokurorët, një numër i madh i gjyqtarëve publik janë në efe dhe janë pashpresë. Me ligjin e pagave është parapar ulje e pagave të gjyqtarëve e prokurorëve, për çka Ehat Miftaraj nga IKD thot se vendimi i qeverisë është i kundërligjshëm dhe që sipas tij i njëjti vendim nuk do të gjejë zbatim. Do të flasim tani për liberalizimin e vizave, që sot është ndërlidhur edhe me situatën në veri të vendit. Pikrisht propozimi që u synua të miratohej sot në BE për çështjen e vizave, sa do të mund të lëviznim apo jo lirshëm nga 1 janari 2024, nuk u fut fare në rend të ditës dhe si shkaku dhe si arsye që është situata në veri të vendit. Dorentina Thaçi sjell detajet. Ndonë se jo zyrtarisht liberalizimi i vizave për kosovarët po lidhet me zhvillimet brenda Kosovës. Situata e krijuar në komunat veriore të Kosovës ka qenë arsyetimi që çështja e liberalizimit të vizave të largohet nga agenda e takimit të ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian. Presidenca Çeke gjatë ditës njoftoi se miratimi i propozimit që parashel lëvizjen e lirë të kosovarëve, jo më larg se 1 janari i vitit 2024 u hoq nga agenda, por që ky proces është në procedurë të brendshme të Këshillit. Tema u hoq nga rendi i ditës së ambasadorëve sot. Megjithatë, presidenca çeke e mban Ballkanin Perëndimor lart në agjendën e saj, veçanërisht tani pas samitit të BE-s Ballkanin Perëndimor. Çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën është në procedurë të brendshme të Këshillit. Bëjmë thirrje për një deeskalim të menjëhershëm të situatës aktuale në Kosovë në lidhje me targat e veturave. Për këtë deputet të partive opozitare e kanë fajsuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti duke thënë se kjo është një padrejtësi ndaj qytetarëve. Pa dyshim fakti që vendimi është pura politik dhe s'lidhet me çështjen e kritereve, por në anën tjetër dhe institucionet e Republikës Kosovës e kryeministrin në kohën kur vendi ka nevojë për koordinim, nuk ka një koordinim me aleatë dhe e ka lënë Kosovën pa alea dhe pa miqë të saj. Pra po shihet që nga caru marrëdhëniet mes Bashkimit Evropian. Ne në takimin që pam që ke vëshiqi me kryeministrin tonë dhe Borrelli, pam se Borrelli tha që do të bisedoj edhe me shtetet e Bashkimit Evropian për këto që ka ndodhë në takimin që patën. Kjo është çështuese për vendin, sepse sjellja e Kosovës në kësi mënyre po prish edhe proceset tjera të cilat janë në vijem. E ministri i punëve të brendshme ka fajsuar Serbin për situatën e krijuar në veri të vendit. Raport. Janë propozimet për marrëveshje, të cilat siç duket nuk janë të pranueshme për Serbinë dhe këto grupe ekstremiste ajo i shfrytëzojnë që të bëjnë një fokus të opinionit publik, sidomos tyre të brendshëm, në çështje të tjera. Dhe targat janë marrë si pretekst. Kosova është i vetmi shtet në Ballkanin Perëndimor që nuk mund të udhtojë pa viza në zonën Schengen. Të gjitha çështjet që i kemi ndarë nga fillimi i fajfit të sotëm, padyshim do të vazhdojnë të diskutohen ende me mysafirin e ditës së sotme. Në fajf linja do të shkojë tek Dibrani Strefi. Përshëndetje Dibër, përshëndetje edhe për mysafirin. Faleminderit Ilirik, sigurisht sot në vëmendje do të jenë zhvillimet politike që ndërlidhen me veriun e Kosovës apo ashtu në marrëdhëniet në mes të Kosovës së Serbisë, derisa po flasim është duke vazhduar një takim në Bruksel atje ku është zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi dhe po takohet me shefin për negociata nga ana e Serbisë Petar Petković me ndërmjetësimin e Miroslav Lajçakut për të gjetur pra një zgjidhje rreth problemit për targat kur kanë mbetur disa orë pra deri në skadimin e afatit të cilin e ka dhënë shtesë kryeministri prej 48 orësh për të diskutuar me këtë çështje, do të flasim me deputetin Palekaj që është deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, sigurisht nga opozita. Mirë se vjen zoti Lekaj. Mirë se u gjeta Devran. Është një situatë goxha e tensionuar, goxha e vështirë, ka një takim tani në Bruksel. Si po shihni gjithë këto zhvillime, zoti Lekaj, për fajin e kujt erdhi situata këtu ku erdhi? Po, sa i përket këtyre zhvillime, ne vetëm kemi diku 25 ditë që kemi marrë këshilla nga miqtë tonë ndërkombëtarë, e sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të kemi një shtyrje të afatit sa i përket targave. Dhe pas 25 dite, ne jemi në një situatë të rrezikshme
në të panjohura që askush mund, nuk mund t'i paramendoj që qa mundet me ndodhë. Dhe pse ka ardhë kjo? Mendoj që vendimi i sërbëve në veri të Kosovës ka qeni paramenduar mirë dhe mendoj që sa do që ne kemi ndoshta atë më kemi menduar që targat janë shkaktar i kësaj krize, mendoj që vetë sërbet me direktiva të Beogradit dhe të Vučićit dhe me ndërmjetësimin e Rusis kanë marrë një vendim që t'i lëshojnë gjitha institucionet në këtë rast duke filluar nga kryetarët e komunave, duke filluar nga largimin e gjyqtarëve, deputetëve dhe pothuajse tani janë afunksionale gjitha institucionet në veri dhe kemi kthyer gjendjen por duke para 20 viteve. Dhe... Zeleka, pra ishte në këtë formë edhe ju që po thoni pra se ishte direktiva nga Beogradi ka elemente dhe ruse të cilat janë përfshirë në gjithë këtë situatë, pra duke se ishte e paramenduar qysh më herët, pra pse është situatë, pse është në fajë qeveria e Kosovës për një situatë të cilë? Tani më lejoni që flasë edhe për qeverinë, unë thashë që saj përket vendimit të sërbë me ndërmjetësimin e Beogradit dhe ajo ne nuk duhet që ta shfajsojmë veten për menaxhimin e situatës. Dhe në këtë drejtim unë mendoj që qeveria Kosovës nuk e ka trajtuar drejt edhe menaxhimin e situatës në veri. Dhe mu për këtë, do thotë tani është gjujtur topi nanën tonë, thua se ata janë demokrat dhe ne jemi ata agresorë që po dojmë me bon vendin tonë që pe mbrojmë integritetin dhe ligjshmërinë. Nëse pyetet dikush, a është e ligjshme veprimi i qeverisë? Unë e tham po, ligjërisht ka vepruar drejt dhe mirë, por a është dashur që të lihet hapësirë politikës dhe vendime madhore, është dasht. Pra në kjo ta këtë një stop dikon kjo zëtë Lekaj, sepse hapsir po, që prej vitit 2011, kër ka fillu pra procesi dialogut, vazhdimisht janë kërku hapsira, vazhdimisht janë dhenë hapsira. Pra, a ka një periud, një pik, ku vije dhe thuet stop më, s'ka hapsira, sepse s'po ka zgjidhje. Keni të drejt kërë e thoni, sepse me siguri ju e dini që edhe veprime që janë marë për letër njoftime, dhe nëse tërheqim një paralele nuk ka pas blokadë, të institucionëve, dhe po ndoshta ka qenë vendim edhe ma i vështirë, dhe tani del në pa. Nuk është në pyetje targat, por është në pyetje që ata me të reguë sërbet që ka të keni, edhe pse 20 vjetë kemi investu, dhe thot kjo pjesë më ndohë që të shkputët nga Kosova, dhe këtu une e shofë rrezikun permanent dhe mendoj që qeveria Kurti shkputja nga Kosova, si zotë Lekaj, sepse po, shkputja është çështje e madhe, pra është tenazhe e madhe. Un kur mendoj këta e mendojnë serbët. Sepse vet largimi nga institucionet. Por sigurisht ju jeni në funksion publik, zotë Lekaj, dhe keni mundësinë të çasësh informacione më të madhe se sa publiku. Tani mendoj që në këtë drejtim mendoj vet veprimet e tyre, do thot me vediat atë plot nuk pe e njohin Prishtinën, si apo qeverinë e Prishtinës, sepse nëse për çdo veprim që e merr ligjërisht qeveria Kosovës ata veprojnë, mendoj që atëre kjo e ka një mesazh qartë. Por ne si qeveri, ne duhet të mbrojmë integritetin, duhet të mbrojmë qytetarët dhe duhet veprojmë drejt dhe ligjërisht. Por, pra, vendimi është i ligjshëm, po, pse konsiderohet i padrejt? Jo, dhe është i ligjshëm, pse është i padrejt? Jo, nuk po tham që është i padrejt, por po e tham që është dashur të miret me bashkësinë ndërkombëtare. Veprimet që duhet miren, e sidomos me shtetet e bashkura të Amerikës, që ne kemi ndërtuar paqen dhe kemi fituar luftën bashkarisht, o dashur që të konsultohen dhe mos të shkohet në të raportet të Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe qeverisë dhe Bashkimit Evropian. Dhe juzë Lega, dhe Alianca e potencion mësë shumë, pra e potencion këtë qështën e raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në të vërtet, besoni se raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë as të tensionuara, as të dopta në mes të qeverisë. Nuk po thamë në mes të Kosovës, sepse raportet janë tjera, mirë, po në mes të qeverisë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë
Mendoj që asnjëherë nuk kanë qenë më të brishta raportet të mes qeverisë dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do thot, sepse nëse ti ke raportet mira dhe miku i mirë të këshillon për diçka, për një diçka shumë më të madhe që kemi quajt edhe marrveshjen përfundimtare, marrveshjen gjithëpërfshirëse, me njohje, ti tani çështjen teknike e kthen në problem të asaj që do thot e kthen mbrapa situatën para 20 vjetëve. Zonë Legaj, a nuk është sepse kryeministri dhe gjumë dhe sot në konferencë për media, sipas ti, çështja e targave nuk është problemi kryesor. Problemi kryesor është një tjetër. Ja. Pra problemi është asociacioni. Asociacioni dhe marrveshja finale. Po. Pra dhe... apo krijon qeveria mundësinë e duhur për dialog dhe Serbia në anën tjetër duke tentuar të shmangët asoj marrveshje finale, ja, krijon këtë razira. Unë në asnjë mënyrë, do thot nuk tërheqi paralelen mes qeverisë tonë dhe Beogradit, qeverisë Beogradit, sepse ata i di mendimet. Dhe i dim veprimet, qëllimet e tyre i dim dhe është e qartë. Por ne, si qeveri, duhet mi kry detyra tona, që faj mos na mbetet neve dhe ata tani dalin si demokrat. Dhe që e dojnë paqen kur veprojnë kundër paqes. Dhe këtu e shof atë keq menaxhimin e situatës nga qeveria Kurti. Pra, sepse, ndërlidhet me mos respektimin e një kërkesë amerikane, apo jo? Ndërlidhet saktësisht me mos pranimin e një këshille që të shtyhet afati për targa dhe tani ju peshifni që tërë faktorin ndërkumtar është këthyen presion të Prishtines, të qeveris, për çka, për diçka që është teknike dhe mendoj që këtu prapo e thamë qëllimi nuk janë targat. Targat janë si pretekst për më ardhë dhejtë formimi asociacionit. Dhe në këtë drejtim, mendoj që si ka mundur të shmangët, zotë Legaj, pra se ideja është si... Asociacioni është një çështje që është marrëveshje. Është ratifikuar në Kuvendin e Kosovës, ka një vendim të gjykatës kushtetuese për të. Pra, atë marrëveshje aty e kemi. Si po i zbatojmë këto marrëveshje tjera, është pak e vështirë që në marrëdhënien ndërkombëtare të flitet në atë kuptimin që do të zbatoj këtë, po s'do të zbatoj këtë. Ai aty është mirë, po situata aktuale ka qenë tensionuar, çfarë do të provoj? Unë mendoj që prapë e tham, me një veprim të mençur të kryeministrit Kosovës, me një shtyrje të afatit që e kanë kërkuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përket targave, do thot topi ishte hudh në anën tjetër dhe ne nuk guxojmë, prapë e tham, qeveria Kosovës as nuk ka zyrtar që mund të firmos diçka sa i përket formimit të asociacionit që nuk është në frymën kushtetuese të vendit dhe kushtetuta e ka dhënë do thot në 23 nene të soja që nuk është në frymën kushtetuese. Çdo asociacion me kompetenca ekzekutive është i pa pranushëm për aliancën, është i pa pranushëm dhe duhet jetë i pa pranushëm për qeverinë e Kosovës. Por, pa e themi që situata ka ardhë. Ne kemi ardhë në ketë pozitë për një mos ndëgjushmëri të Zotit Kurti, për një kryenëci të Zotit Kurti dhe tani ja ku jemi, që kemi hy në ujrat e trubulta të Beogradit dhe ne o dashë që ta menagjojmë situatën ashtu si që duhet, me... Po, pse ujrat e trubulta të Beogradit, Zonë Legaj? A nuk kena besim fare të kryeministri që mund ta zgjedhë? Ajo që mund të them, me veprimet e Zotit Kurti, kemi ardhe i këtu. Unë e thash qëllimet e Beogradit ku janë. Mirë po, o dasht që t'jipet prioritet menaxhimit apo interesimit sa i përket situatës në veri. Dhe nëse o konë targat në pytje, e ka shty një muj, po nëse shtyjet edhe 10 muj, edhe një vjetë, qka humbim? Po qka fitojmë? Por, fitojmë marveshjen, dialogun, sepse unë mendoj që ajo që ne duhet të interesomi, nuk ka e se faj i qeverisë Kurti është që ka hynë në rinegocim për qështje teknike. Dhe o dasht me thonë, po, se pari marveshja... E pa më që fa në ndodhë i shtatorin e kaluar, pra, fillimi zbatimit një
marveshje shkaktoi bllokim në veri. Pra se mos negocion çera çe problematike. Mas pari zoti Kurti çasjen e ka pas gabuar. Nuk ka dash që tyhet në çështje teknike, o dash që të këmgul në marveshje përfundimtare, pastaj në implementimin asaj që është obligim i qeverisë dhe parlamentit të Kosovës. Do thot, nuk është dorë. Dhe deri në atë periudhë që... pra të tolerohet paligjshmëria jo, në një formë. Deri në marveshje, unë mendoj që marveshja përfundimtare i kishte zgjidhur gjitha këto probleme dhe pastaj është dorë që tyhet në implementim të çdo marveshje, por jo të shkohet për letër njoftime, për targa, për gjëra tjera dhe pastaj me lon a nuk ju duket një situatë për pyes këtu sepse ju keni qenë edhe ministër në qeverinë Radinaj dhe tani është qeveria Kurti. Sot gjatë ditës e dëgjova konferencën e kryeministrit dhe për një moment më kujtua ish kryeministri Haradinaj në përplasjen e tij me Mogherinin në atë kohë. Pra çfarë po ndodh sepse janë dy situata kur zoti Haradinaj ishte përplas me Federica Mogherinin që sot është zoti Borrell në vendin e saj dhe kryeministri Kurti që djeu përplas me zotin Borrell për faktin sepse nuk po i mbajnë fjalët. Jo, çurë tani është pa drejt, unë e thash që faktori ndërkombëtar të atakoj Prishtinën ban presion vetëm mbi qeverinë e Kosovës dhe mos ban presion në qeverinë e Beogradit. Është e pa kuptim. Dhe zoti Haradinaj e ka bën qartë dhe sa ka qenë kryeministër. Pa zoti Haradinaj s'kishte dalë fare në konferencë në atë. Dialogu duhet të zhvendoset në shtëpinë e bardhë. Dhe mu për këtë asnjëherë nuk e ka pranuar që dialogu të vendoset apo të zhvendoset në disa zyre të bashkimit evropian. Dhe ne kemi bërë qartë edhe tani. Unë mendoj që dialogu duhet të vendoset apo prej bashkimit evropian të në shtëpinë e bardhë dhe aty ku çdo herë kanë pas forcen, kanë pas demokracin dhe jemi ardhë bashkarisht me ta. Dhe, por, nëse ne... Zilegaj se është zhvendos, pra prej shtëpis të bardh, është zhvendos në Bruxelles, si pas jush. Pra, qeveria Kurti ka zhvendos... Në Bruxelles. Fatën e Kosovës në Bruxelles, në Bruxelles. Në Bruxelles. Ju e dini marveshin në Washington. Po, ju e dini. Ka qenë shtator. Dhe sot jo, është e plurosur. Dhe nuk është iken nga ja, diçka, nga një superfuqi. Pra nuk është botnore, pse edhe po vjen e pesh vendos në bashkimin evropian disa zyre edhe dihet so, liga, sa heterogen janë. Kuptojmë filli pra fuqinë e Shtetit të Bashkuara të Amerikës sepse ajo njoja nga Izraeli është e fundit edhe para dhe fundit pas shumë kohë është pra mirë po jo gjithçka mbase është për fajin e qeverisë Kurti këtu. Sepse edhe pala tjetër është po aq agresive në marrëdhënien ndërkombëtare saqë po i sjell raportet në pozicionet e tilla pra që të diskutohet në Bruksel. Mu nuk më intereson pala tjetër. Mu më intereson veprimet e qeverisë tonë, qeverisë të Kosovës dhe zhvendosja e dialogut në zyrat e Bruxellit, në ka prun këtu ku jemi. Dhe unë mendoj që tani, neni duhet mendohet qartë dhe mirë, që nuk guxojmë të negocojmë parcialisht, Zolegaj, dhe ta kthejmë dialogu në çështje teknike, më falë vetëm ta përfundoj, por unë duhet qeveria Kosovës që të shkohet në marveshje përfundimtare, pastaj të zgjidhen një nga një ato që e kemi marrë përgjësinë në marrëveshje përfundimtare me njohje reciproke. Përndryshe, dialogu ka më zgjatë dhe me ditë të tëra. Zileka, dhe s'kemi në ardhë dhe të marrëveshja. Raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës thoni se janë të tendosura, janë të tendosura, janë ndër më të brishta. Dhe pyetja është pra se a shihni hapësirë për rikuperim të këtyre marrëdhënieve, pasi që kryeministri Kurti respektoi një kërkesë të ambasadorit Hovenier sa po kthye nga Bruxelles. Më fal tani lind pyetja. Nëse para 3 javë ambasadori ka kërkuar shtyrjen dhe ju dini zyrtar të lartë Blinken, edhe ti nuk e përfill dhe shkon e ulesh në dialog prap për të njëjtat gjëra në Bruxelles. Qa i bje kjo? Do të thot, unë shpët një ndëgjë juve,
po shkoj pi negocoj targat apo vendimin për targa në Bruxelles. Dhe çka përfitum? Përfitum largimin e sërbëve nga gjitha institucionet, duke filluar nga kryetaret e mosti përsëris, dhe tani jemi në një gjendje mjaft të rrezikshme me eskalu situata. Dhe për teke, do të thot, a nuk i bjen kjo që pi ik, po pse është teke, ma... zinë leka, pse mund t'i themi teke, bra, sepse unë mendoj që... pasë është vizion politik i zotit Kurti, a jo, nuk mund t'jemi që është direkt mund, teke. Mund t'jetë, por ne do t'jemi dëshmitar me veprime që ka marë qeveria Kurti ku na ka prunë. Dhe ju si aliancën i gogja agresiv ndaj qeverisë Kurti, sa i përket kësaj situate. Kemi pa zonë Haradinaj vazhdimisht po, mbësoni që... bën shumë presion, kritikon shumë qeverinë. A nuk është faza zonë Lekaj që mbasën qeveria të ketë më shumë përkrahje në këtë situatë? Ne kemi thonë që qeverinë e përkrahme për të mbrojtur integritetin dhe sovranitetin e vendit. E kemi përkrahë në disa raste, ju e dini, për zgjedhje, për gjitha ato jemi kon të parë që jemi rreshtuar pro qeverisë tonë, dhe prapi themi, ne nuk e lëm loq qeverinë tonë, por me veprimet e tina, o ka e shkatron vendin, është në rrezik permanent siguria e gjithë qytetarëve të Kosovës, dhe tani, nëse nuk i përfill këshillat e një miku të madh, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atër ja ku kemi ardhë. Dhe thot, tani mas tri jave, edhe nëse e merë këtë vendim, çka ka me ndiku? Pra nda ishte pyetja, a mund të rikuperohet? Nuk mund të rikuperohet, mendoj që ka me shku edhe një kohë shumë e gjatë për me arrit ata që e kemi arrit që sa vite, 10 vite, në integrimin në institucionet e Kosovës, e sidomos ju e dini që sa me vështërsi e kanë vesh uniformen e policisë të Kosovës, sa me vështërsi e kanë vesh uniformen e ushtrisë të Kosovës. Por dhe fare letë është veshën. Dhe sa... I farloj farë. Jo, po mendoj që tani o bukër problem që farë do vendimi, sepse ka me dalë prap njesër asociacioni, pastaj ka me dalë diçka shumë ma e madhe, dhe ne duhet t'jemi dvedishëm dhe ti bashkërendojmë vendimet tona me ata që na kanë prunë deri këtu. Dhe në Bruxelles, zonë Lekaj, është duke u zhvilluar takimi në mes të Besnik Bislimit dhe Petar Petkoviqit me ndërmjetësimin e Miroslav Lajçakut. Kanë mbetë ora është 18:18 minuta, nesër në orën 8 mëngjes ka dënë. Pra afati i shtesë prej 48 orës së cilën e dha kryeministri. Çfarë besoni se mund të ndodhë nëse s'ka një marrëveshje? Çfarë do që të ndodh, tani është vonë. Dhe për mua nuk ka shumë pak ka rëndësi a do të ndodhë shtyrja apo jo. Ne kemi prunë situatën, ne kemi këthy para 12 vitët, me veprimet tona. A nuk është dash që nëse pse e kilon derin këtë kohë nëse e ban shtyrjen, apo thunë që nëse kemi një shtyrje tash, ka me konë shtyrja prap veprimet tjera për asociacion, prap për diçka tjetër, dhe ku nga ka prunë. Por anë duhet marrë diçka në këmbim, zotë Lekaj? Nuk ka me marrë diçka me këmbim. Me veprimet e Kurtit, e tha edhe vetë, është largu edhe marveshja për normalizimin e raportën mes Kosovës dhe Serbisë. Jo, atë Dora Zamel Kurti e tha se e ka larguar zotë i Barral. Po, tani, po, e pa me dhe sot për viza. Do thot, gjithë kanë menduar që nuk ka qështje, nuk është e lidhur saj përket të dialogu dhe e kom thonë disa herë. Liberalizimi vizat ka qenë drejt për drejt i lidhur me dialogu. Po, zonë Lekaj, kjo do këtë një varloj dyftyrsie e faktorin dhe kontaktit. Pajtoj plotisht, sepse ne i kemi përmbushur. Është pa drejt ma njëzit e izoluar për një situatë që është kejt... Ne i kemi përmbushur gjitha kriteret, 95 kriteret. Çdo qeveri ka punuar në përmbushjen e kriterëve. Dhe nuk është merit asë një qeverie nëse bëhet liberalizimi vizat. Por si tërsi, më të them. Dhe tani, del hap të zi, edhe thuhet që po shtyhet për shkak gjendjes në veri, liberalizimi vizat është e pa kuptimt dhe mendoj që pe humbin edhe Bashkimi Evropian atë që ne kemi menduar që ata janë të drejtë dhe veprojnë taman në bazë të asaj që e thënë, por po dele kundër ta.
E kemi provuar të paktën që dy herë, edhe në kohën e Mogherinit. Po dele kundërta. Prandaj unë nuk jam këtu që tu duar trukes as Bashkimit Evropian në kur me, ka gabime. Por nuk jam këtu as ta përkrahi Kurtin me veprimet që na ka prunë deri këtu. Zonë Legaj, është një çështje tjetër pra që po përmendet shumë, është diskutuar tani po dalin detaje më maja asaj për këtë atë që njihet si plani franko-gjerman, të cilin kryetaria AK-së ka parë pra në zyrat e kryeministrit. Dhe a është e mjaftueshme ai plan pra që të akceptohet prej qeverisë Kosovës, prej Republikës së Kosovës, plani franko-gjerman për të dhënë fund pra një herë mirë probleme me Serbinë. Tani, po e tham, unë e kom një mendim ndryshe saj për këtë planit Franco-Gjerman apo Bashkimit Evropian, se po del tani që as nuk është Franco-Gjerman, por është as IBS, por është i Borelit dhe Lajçakut. Dhe me përkrahje të tyre shtetet. Dhe unë mendoj, deri sa në plan nuk është njohja, mendoj që nuk duhet ne të diskutojmë dhe të hymë dhe të japim hapësirë prap këtyre çështjeve që mu kthye në çështje prap teknike. Ne duhet të insistojmë në një projekt, në një marrëveshje. Si negociosh kurse din çfarë ka? Patjetër duhet të shkosh aty të negociosh prap. Unë po mendoj që nëse në atë plan nuk ka qenë, unë nuk e kam pa atë plan, dhe nuk mund të hyje në analistat i plani. Por unë mendoj që çdo plan që ofrohet, që nuk mbrohet integriteti dhe territori i Kosovës, dhe nuk është njohja, mendoj që ne gabojmë nëse hymë... Vetëm njohja eksplicite, pra nuk ka qene para parë në këtë plan. Ajo nga jo që arë është transmituar në publik dhe remetani, ndërkohë që integriteti territorial dhe të tjerat kanë qenë të garantuara si pasat i plani. Po, ne si japim hapsire dhe mas 10 vite dhe të atërët ndobë dhe njohja, qka kemi bërë? Ne vetëm po rrotullohen... Êshtë pak utopike, është pak utopike të presim njohje prej Serbisë në këtë fazë. Pra. Unë nuk mendoj që ne presim njohje, por ne duhet që të kemi një marveshje, ku duhet dy shtetet a njohën njëra tjetërën. Për ndryshe, len pretendime çdoherë që në ata që mendonë Serbia, dhe ju po e shifni që në farë situatë në ka prungë lufta në Ukrajinë. Dhe ne duhet jemi qartë në këtë drejtim, kanë dhonë jetra, kanë vdekë për këtë vend njerëzit, dhe ne nuk guxojmë të mendojmë ndryshe për pas që të mbrojmë territorin në sitërsie dhe ligjet dhe kushtetut shmerin e Kosovës. Prandaj, çdo dalje nga kjo, mendoj që kurkun nuk na çon. Zilega, do t'i qëndroni pran kryeministrit në rast të një ftesët e opozitës pra për të palafashuar me këtë situatë? Po, saj për këtë aleancës për ardhmërinë e Kosovës, çdo herë jemi konë ngashëm që për veprime që shkojnë në favor të forcimit shtetit dhe të sigurisë qytetarëve, ne na ka mbështetje. Por nuk do të na ketë në përkrahje dhe në mbështetje atëherë kur ban gabime dhe na bjen citata tila. Ne jemi si opozit, por që në prioritet e kemi sigurinë e qytetarëve dhe vendit tonë. Dhe postu e çështje të mëdha politike, Zonë Legaj, duhet ju pyesa për një çështje që ka të bëjë pra me ligjin për pagat, i cili sot është aprovuar në qeverinë e Kosovës, është miratuar, do t'ju vi në kuvend. Mbajtja e konferencës për media e kundërshtoni. Pse po kundërshtoni këtë projekt ligj? Po sa i përket ligjit pagave, ne ende nuk e kemi në do thot në parlament nuk ka ardhur. Është miratuar në parim në qeverinë e Kosovës, por është marrë edhe një vendim për zbritjen e pagave të gjyqtarëve, prokurorëve, që është gabim tepër i madh. Trashani, sepse në këtë situatë me inflacion 20% dhe ti zbritish pagat, është e pakuptim. Pra, është do të jetë në fushi nga momenti, pra. S'është në fushi nga momenti, është paraparë me projekt, me ligjin, pra, një vitin e parë, nuk do të zbritën rrogat. Me siguri, ligjin, vendimin nuk e kom pa në detale, por nga mediat kemi kuptuar që ata për 1.000 euro i kanë zbrit pagat. Dhe me këtë inflacion, të zbritish pagën një
prokurori, një gjyqtari, një zyrtari që ti ki kërku punë dhe drejtësi dhe ka normë atë, është e pa kuptim dhe është e pa drejt. Prandaj, ne si Aleancë për Armërinë e Kosovës, e kemi pa që edhe kjo miratim në qeveri, tani kur vinë koeficientat, do t'i shohemi, se në shumicën e rastëv ka dhe zbritjet pagat, koeficient, dhe derisa nuk e kemi analizuar, mund t'japi gabimisht do të thotë mendimin tim, po ka pas nevojë për barazi, për drejtësi, në sistem pagave. Po, ne kemi menduar dhe ne do të bëjmë një amandament tim që në mënyrë lineare të rriten 30% të pagave të zyrtarëve publik deri në miratimin e ligjit për paga. Dhe unë shpresoj që qeveria do të hasë në mirë kuptim. Nëse, parat, lega, në por, se... ja, nuk kushton shumë, nëse këta vetëm e binë edhe si pas, sepse ligji pas miratimit në kuvent, është ligji që mund të hyje pas 8 muive në miratim. Duke se kanë hekat klauzolën. Klauzolën ende duhet miratohet në kuvent, që nuk u zonë qeveria tjek klauzola, po është kuvendi që miraton ligje apo amendamenton ligje, dhe në këtë drejtje mendoj që ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës do të insistojmë fuqishëm që në miratim të buxhetit, në leximin e dytë, të pranohet amendamentimi që pagat të rritën 30% në njërë lineare, për pos pozitav politike kemi bërë qartë, por pozitav tjera deri në miratimin e ligjit. Dhe zonë Lega, ju të falenderoj shumë për kohën që të jetë të ishën e fajmë. Faleminderit për ju. Lega, ka qenë biseda me deputetin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, dhe pa Lega, ndërsa tani radha është që të kalojmë sërish linjen të kjo në anën tjetër të studios. Faleminderit Tibrand, tashmë së fundmi pra u diskutua dhe çështja e pagave, kur jemi tek ulja e pagave për gjyqtarët dhe prokurorët, ka dalë një vendim i Këshillit Gjyqësor të Kosovës ku thotë se i kërkojnë qeverisë që më njëherë të largojnë vendimin që kanë marrë sot, teksa ata kanë thënë se puna e gjykatave do të reduktohet dhe do të vazhdojë vetëm puna për shërbime esenciale, më pas kanë thënë se lista e shërbimeve esenciale do të miratohet nga KGK-ja në takimin e 24 nëntorit, teksa Këshilli dhe gjykatat thotë se do të pezullojnë bashkëpunimin dhe pjesëmarrjen në çdo aktivitet ku aty janë përfaqësues të qeverisë, e në rast se nuk zbatohen këto kërkesa që po i bën Këshilli Gjyqësor i Kosovës nga ana e qeverisë, atëherë thotë se me 8 dhjetor do të mund të vendosin edhe për masa të tjera. Ky ishte informacioni i fundit që doli nga konferenca drejt për drejt para pak minutash nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës, e ne do të vazhdojmë me rrjedhën e fajfit për t'ju të tjera informacione që ndërlidhen pikrisht me situatën në veri të vendit, ku në Mitrovicën e Veriut qindra gra serbe sot mbushën sheshin atje me këngë nacionaliste. Serbe u përcjell dhe tubimi i thirrur nga lista serbe me një pankartë të madhe në duar ku shkruaj nënat serbe të Kosovës kundër getos së Kurtit protestuan. Fjalime me radhë kanë bajtur disa prej tyre me çrast kanë thënë se duan paqe dhe nuk duan luftë. Fjalime me patën edhe student me çrast thanë se shkojnë me frikë në universitet ku kanë pretenduar se shpesh ndërprehen nga policia gjatë ligjratave që thonë ata i kanë bajtur. Protesta ka zgjatur rreth 45 minuta dhe është vështruar nga ura ibrit nga karabinierët italian e Uleksi dhe zyrtar të policisë së Kosovës dhe përfundoi qetësisht protesta siç është përndarë më pas edhe tur. E pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave në veri të vendit, tani presidenti Avjosa Osmani ka mbajtur një takim konsultativ me partitë politike në lidhje me caktimin e datës për zgjedhjet e parakoshme për kuvendin komunal të Zveçanit dhe atë të Leposavicit. KCZ-ja është gatshme për organizimin e zgjedhjeve në këto komuna dhe se institucione do t'i ndërmarin masat adekuate në mënyrë që qytetarët pa dallimet nje të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese të votimit, thuhet në komunikat për media nga ana presidencës. Pasojat e shiut që ka rënë gjatë këtyre ditëve ende janë duke i përballur shumë komuna. Këtë ditë niveli ujrave nga vërshimet në Pej ka rënë, por gjatë ditës rish në disa lagje dje pati probleme. Uji disa familjeve u dëpërtoi në shtëpi duke i detyruar ata që të largohen bashkë me anëtarët e tjerë të familjes.
Ujë nga reshjet e fundit nuk e ka lënë të qetë pejën as mbrëmjen e së martës. Rënde ka pësuar familia Shabani që jetonte në një shtëpi me qira në lagjen Aslanqeshme e cila u vërshua nga uji duke i detyruar të largohen nga aty. Ka pas vërshimet ma heshmet, po janë kont nivellit ma tëllt. Tashmë duhet me bo një zgjidhje tjetër se këtu më nuk mund tjetëj se... Jo, mësa e po të dhe vetë, atë ka kaplu gjithka ujë, nuk është më mbjetes, ka fillu e aroma e ujtë ndotën, shfaqet. Gani Krasniqi që udheq me sektorin për siguri dhe emergjenca në drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim, thot se reziku mbetet permanent në rast të vazhdimit të reshjeve. Damet janë shkaktuar, si të bizneset, si të qytetartë ku kemi pas edhe futin e ujt mbrenda dhe vazhdon paraqitja e kërkesa të ndryshme në administratën në drejtorin përkatëse, në drejtorin emergjences. E mërkura ka qenë më e qetë, thot edhe kryetari PS Gazmen Muhajeri, ndërsa thot se janë bërë intervenime në disa zona për të shmangur daljen nga shtrati të rjedhave të ujt. Tashmë është krijuar edhe Komisioni për vlerësim të dëmeve, por të cila si pas informacioneve të para nuk janë të mëdha. Qeveria e ka krye inspektorin i cili merret me këtë çështje, jemi në kontakt me ta dhe gjitha dëmet që janë shkaktu do t'i referoj. Rajoni i Dugagjinit ka qenë ndër më të prekurit nga vërshimet që pasuan në rreshjet e fundjavës, të cilat vazhduan për disa ditë, ndërsa më lehtë nuk kanë kaluar as komunat në veri të Kosovës. Ky ishte Five për ditën e sotme, pas pak për ju vjen momenti. Nga unë Mirë Mbeçi, do të shihemi sërish nesër nga ora 17:30.